ditët e fundit, ti jetoj pak forin në veri, ditët e fundit, vetë shkoj, unë, po po në veri, po shkon, qa bunet, ja e mirë, mara mëre do të mjë onë mëre, mara mëre do të mjë onë mëre, me të më pëllist dhe ditë atje mëre, një helikopter të hamomit, nuk më ishe me gjetën, mja o që dë brusha të dhëmve mëre, dhe edhe du me ditë si kanë lonë njerët e dhëmë, më s'folion për mindru breke, kësi sa në palidhja, për më kuptan se me ngujnë edhe fëmija këta. Mare mëre do të mjarë, mëre. Qëfar shteti ha moment më lejnë jo, mëre. Jo për jep një kohë këforit. Kryem njësër, jonë, sa po nalë, vetëm pak, vetëm pak. Alo? Po. Tu e dhonë lajmë në kesh. Faleminderit kryeministër, faleminderit, faleminderit. Kryeministri jon sapo na ka informuar, më informoi nëpërmes telefonit, ka vendosur të jashtyj afatin Kforit. Po, ka vendosur të jashtyj afatin Kforit për një datë të pacaktuar. Nuk dihet se sa do të jashtyj afatin Kforit, por sipas burimeve brenda qeverisë thuhet se kryeministri do të jetë i rrept me Kforin në këtë pikpamje, nëse Kfori nuk arrin ta largoj barikadën në veri. Hey. Napstaj Euleksi, napstaj. Euleksi a Kfori. Euleksi a Kfori. Na pronë në Prishtinë. Ta e të natë prantën. Qërën si ka, na pronë në Palicët. Na pronë në Palicët në Prishtinën tonë të bukur. Edhe policia kenë shumë. Perfekt kenë. I pretëm shumë mirë, na. I pretëm me ka një hamburger, me ka një Coca-Cola. Në fakt që është e vërteta, Palicët të më dhimën. Se Palicët të kena unë. Këm gjiru me policin, i një fërt mirë, janë ka 2-3 metra, janë të hatashëm, janë të sakatojnë. Por ata një të keqë e kanë, nuk punojnë kërë gjë pa urdhën, e presin urdhën nga lartë, pe kujna me ardhë, pe salatës, pe cveklës, ja me qëfartë, ja me s'ka. S'ka speqesin cveklën asë në për salata ma, o minister, ja ke gërdit njerëzve dhe cveklën, o minister. Po thojnë, a bënë një hamburger pa cvekl, e që të në ka ardhë, pa cvekl. A vedin, dënë me hek pe të regët, pa shabamin, italianët mund me të padit, ku bo të cvekla ma shumë, të në italianë, Francë, mund me të anaj padi, me thonë, na ke ullë të regën, ja ke ullë qmimin cveklës, kërkush me nuk blenë cveklë, le e posh familën.